E ka thonë, unë për veti buk furrës në kokor. Hec sa më Ja, ja, furrës ja. a s'ki faj, si t'ken kush me gatua Çfarë, së me sa. bre? Po thua. Po, me një rrugë, shumë e bo me 300-400 euro. Kur ti merr për le, i merr tub, 50.000 euro. 50.000. Çfarë o kjo, ç'i thojnë peshtrusa, qysh? Buk mrume. I kam një 15 copa. 15 copa, po të ngojnë? Pa Allah, si ju dihet kësajna. Hajde. Ti shtagën Ja, ja. për veti mbrohesh. Lë, lë. Vallaj, po të knaq ka. Po që shë, bre? Kush e ka marrë nuk Me e gjilës. gjithë, reja. I që pas ka Ja. magjën e Për mirë. buk, për buk. Pun Po, pa po, të ja jam vlen bre, ja vlen, A? ja vlen. 2000 euro një bik. Me gjoma im rritur, nësa të rujem konë me rrit me gjoma im Të njëtën, a? Me të ujë me të gjallë të i tash. Po s'e pas konë të ore, kisha maru. Po jena bukën, buk të shpijës, ka alo buk që gatu dikon. More ti edhe i zmet po bëjshe mirë. Tash përsëri këtu në fshatin a klap, tu sill, tu pështill, dej rom. Po. Edhe ndikon, më na bo muhabet, Po, pa kjena ma, me pse jo? Hamit Gashin. Pa si Hamit, a je qysh je? Mirë A je shfjeti. far burri? Mirë, të i dikon. Apo mon? Po, të i dikon. A je shtrënguiq? Po, jo, të i dikon. Jo si një? Mirë vallaj, dimri na mirë. shkoj. Kush? Dimri. Po, shkoj dimri. A u kon far dimri i ron këne, Ja, a si jo? ja të konë mirë, valla. Mirë u kon, a? A, lurë. Qysh po kalon ti? Po, mirë. A po bre, vazhdon më na dol përpara? Mirë, mirë. Botu kon këne, a ka pas borëq? Ja, pak, ketë pak. Qysh po kalon ti, me shka po Po, mirë, mirë, shok, me shere, gjohë, bishë, valla, ma me o vlla, ma bese. Që ky është, a? Që kë? Për qëto na thanë që ata fëmija ky është? e ka një qenë të rrezikshëm. E, arush është, arush. Arush është, A a? di arush është është? Po, bishko ka. Çfarë është? I shorit është. I sharrit, a? A i rrezikshëm? Po, jo, fort. Fort jo, a veç me bo mu sill këtu pari. Po. Se, ja, kështu nuk është. Me shka po mirë është ti, me, Me gjohë. me gjohë, a? A po bën hiq? Po, po shkon be dëgjysh. Qysh po shkon, mirë? Mirë, mirë. Që ky o burri jot, a? Po, që kë. E pas ke që të farë pemën mirë e pas kejt pejsazh, Kjo po dora t'kallzoj. mas herë dhe vjeke. Mas herë ti pjekët, Po, a? ma e Çfarë i para. ka kjo? Kse i thuj një dorë sariqke. Sariqke. Po, Pse sariqke? po, sariqen fort, edhe Sariqen, a? piken mas pare. Këshërë do më thonë se më naj pejsazh të filmave. Qa po doni famjen më të bukur, ujin këtu e pas ka perfekt. Po, mirë. Që tu e ki, që tu pe kalon ditën kohën ti, a? Po, që me që të gjohë, kanë pak ish lojë. A pi, a ja ke nis mi lëshu na për Po, fush? Që sa pi lëshon? Po, edhe që dy muj, po. Që dy muj ja ke nis, Po, a? edhe se me shimi më ka afru, s'po ka koshtën s'pe ha. S'pe han kashtën, a? Ja. Që tu ujin e keni, a? Po. A pi ju bën zarar kjo në herë? Që ky lumi është ka njerë, po, edhe po, po te i ka buje. Po, a cili lom është ky? Lumi i bjeshkës. I bjeshkës, a? Po, i nonë. Që to kejtu ata? Ja, të mija, këtë s'janë. Kuj na janë ato? Këtë kushis, një kushërim. Po, a? Hajde. Po, që, hajde, hajde. A zgjidh pi mon, a na ngucin? Ja, ja, tu. A na vrasin? Ja, ja, hajde. S'na vrasin, a? Inshallah. Ka dalë mos shkel. Hajde. Shërën e lumin, perfekt. Hajde, ta mshelëm që to se mos na ikin lopë. Sa copa i ki baciamit? I kam një 15 copa. 15 copa, a? Po të ngojnë? Po. Që Po, të nin, pi mon, a? Po. Që të e do mrena i kam të viqe. Dhe. Hajde. Me, a ma shumë, qysh pja del ti, a me tamël, a me vjeta, për mesha? Me vjeta, valla, me vjeta ma shumë. Po, a? Ja, më së të. Po thu hiq më s'më tuta? Ja, hiq golë më s'kipi, jo bre. Vallaj, s'ju dihet kësajna. Hajde, hajde. Bash pa lidh që shtë ti shtagën, Ja, ja. për veti mbrohesh. Lë, buta e në. Buta janë Po, lo. valla. Se për pora këna pos, mas hira kuku. Po, Shumë a? sira në konë. Ata që janë si ku dërzhavës be, këtë buta lepët. Turta. Hiq sen bujnë, hiq. Ti që tu po jeton këtë katon, a? Po. Lind e rrit që tu, a? Që tu është? Po. Shka janë këta? Këta viqa dhe do lopë. Viqe, bika janë, a? Po. Tre bika i ki, a? Ja, lopë janë lopë. Veç që ata dy viqe që atje, që ajo është. Qaj është bik, a? Po. Edhe një sot pas ka Po, lind. edhe një i vogël, po. A pja vlen mu marrë me këtë punë Po, pa po, ja të vlen bre, ja vlen, A? ja vlen. 2000 euro një bik. 2000 euro një Po. bik, a? Ka sa po mund mi Për hek? një vet i bë 2000 euro, a? Për një vet 2000 Po. euro. A po mund me shit hiq? Po, më rëgjë që veç a ki. Veç a ki, a? A po mund me boti, a po ki Po hiq? jo, unë të mija të shka të shtuar, atë. Veç ka qëto. Se, po, se A këto kështu nuk sha i ishe. ki këto i mon, a? Ja, këto i mo, ke. Këto i bën kej për vetë. Veç me qëtë punë po jeton? Me të. Që unë po, ata djemë, ti kam një dy djemë, ata punë janë të... Po, a? Po. Ata s'po vinë me ty, Ja, mirë në me ata, kur të jenë pushim, dalin. Kur të kanë vakt me ta nimu ka pak. Po, ma nimojnë ka pak, po. E kështu, me tomël? Me tomël jo, edhe se veç për veti. Veç për veti. Se po më vynë, se ja, më shumë. Mirë i pas një javë pas një bo gardhin këtu, a? Po, po, i këtu, këta, e që këj kota kejt të req, kejt moshtë. Që ta kejt ma, kejt mashke i ka kjo, a? Po, kejt. Të mirë i pas ka. Mirë. Jo pas ka dhënë këshere magarin, këshere po, magarin që që shtriga, këshere. Këshere. Qështu Allah janë drejt. Qështu? Çfarë bjani je? Unë e Rahimi. Rahimi. Rahimi, po. Qëtu territori jot, a? Qëtu të që atje diku në kusht me gardh atje. A pe ki problem u marrë me këtë punë? Ja, ja, mirë. Po, ja, ki, ja keni marrë dorën. Po, Mësun me këtë se janë me gjoma im rritur, nësa të rrugëm konë me rritur, me gjoma im rritur. Të njëtën, a? Po. Që ato dele? Me thina e kushijës. Po, a? Ky shka s'pas ka ky? Ja, po. Hajde vazhdojmë që shto ecëm edhe e shohim venin. Po, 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 po. Çfarë lloji i ki ti baci Ahmet? Lopta? Po. Po loptë vallai, s'po di që me thonë. Dvenit që tu, a? Dvenit, katunit, po. Tokë sa dush? Po, kom. Po dhe se bash jo, bash shumë, po veç, po. A po më në me jau bo ushqimin po, e këto? Po, Pa, për shembull, për 20 cupa, për 15 cupa, 2-3 mijë duhet ma shumë, s'po shkojnë. S'po shkojnë ma shumë, a? Tani, ka, ka pak po blej, ka pak po, i kam të livadhet mija. Ka pilshon tani? Qëni në përpjetë. Qani i përpjetë kodrava? Po. Vet? Vet. Vet po del pirun? Ja, po, po, vet, vet, pas ju një vet. Të këqare. A jav ke pa hajrin e? Qysh jo, më qysh jo, po bëj. A i me të ujë me të gjallë të i tash. Po s'po pas konë të ore, kisha maru. Po thua. Po, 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 me në rrugë, kisha me bo me 3-400 euro. S'ki faj. Ja, be, kështu, kur ti merr për le, i merr tub, 50.000 euro. 50.000 euro. Po, se 3 viqa, 4, ma shumë ti... Ka, ka 3-4 po. vetë, ma shumë së një ja, shatë, a? Ja, se femna po më dhimen mi shi. Se po të dhimen, po. Ja, Këto veç pi shumon, a? I shumoj, i bëj tani një bylyk. Edhe, edhe i vazhdon. Po. Me femna të si shatë? Ja, ja, si si Dhe në sa copa po menon mi bo? Po, po 20 copa, 30, Sot Me pos për shembull shtollën, sikur dikush dikush që bëgoj, e ke po në për që po shkon po, tet, po gjithkund atë në për edhe kisha po edhe më shumë. Po ka dal, ka dal. Po, ki hesap, ki llogari. Ti vet hajde hecëm qështu edhe pak ka oborri edhe e këshyrën po, venin. Po, po, po. A po na kallzon pak për katunin baci Ahmet? Kush? A për katunin. Ha. A u met kush këtu a? Vallai këtu gati oh, kërkush hiç. Hiç kërkush, veç jonë gati si. Që ky kushia është lypjan, po i mund gjonë se këtu këtë një çaban e pagun që më hallës po. Po. Edhe ja kqyr gjonë. Ai edhe edhe kavall, fyllit a kavallit, kënë ato i ra. Kavallit mi vjen fyllit. Mirë pi bika, a? A, a ka, këtu u shpraz katuni, a kitë lipjana? Krejt, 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 krejt. Dhe në sa shpia e mon mendi këtë vend? Krejt, po, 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 moj me mërë këtu pi gjove s'ke muj me livrit, pi gjenme, so, i ku pos atje do kushëri nalt, krejt, krejt është. A, lo ma nalt ka pos po, shpia? Po, po, që Se të qëtu po kryke asfalti. Jo, ma nalt, e ke, ke atje... Po, dhe të ku kryet asfalti, po. Te që aty janë kushërit e të poshtë. Allah pi bika mira. Pa që jam e të ky katun shumica po mirët me këtë punë, a? Po, dhe shumica. Mo, dhe ma mirë se unë. Veç na gjithë i këqyrëm edhe këtu farë historitë e tua, po din. Faleminderit. Në shumë, shumë bre, se herë që aty që të hasin televizor, veç keshi që bën qerkoz, din. Po thua. Ta shta ta ta shumë. Pinguci ka pak, po. a? Po duhet ka pak, duhet. Shumë vallai. Hajde ulmi pak që aty në bari. Mu më pëlqen po të ka Se don mu ul në bari, a? Hajde ulëm. Vallai mu që ky katun po më pëlqej ka shumë, sidomos që të lumin e pasni për qefi. Është ori është i mirë këtu. Ori, se s'ko. Peshja ka përcene që? Ja, peshi. S'ko peshi. Ma, ma herë ka pos. Ata shiu, nuk ka se di. Hajde ulmi në rije që aty. Ose që që të ulëm. Donin a pepin? Ja, se pi. S'pe pishi ju? A te e pina? Po, ai e pi. Ka një herë. Ah. Hajde qështu. Të përësitën e i sokë, nëse pas për në i qesin. Po thu për na i qesin ai sok, a? Hajde na i sok. Të fladit mi pak. A pat farë bukurie, lopt, dy para aty, ai bike kavallit, për qefi, fshati a klap, hala i gjallë, hala, kush ka met, që ata që kanë met, po jetojshin këto. Kush ka ec, ka ec, edhe fëmijët me bicikla i pat, hajde të presim, apo na fladi dikush pak ajo, a, ka na juja, të shohim. Me lëshu venin a herë. Vallaj, një herë për një herë jo, e pa të tani. Ta këqyrim që që kam punë. Sa vjet i ke bo? I kam 62 vjetë. 62, edhe tri po del në penzia, Po. ka dal, ka dal. Të njëjtën me qëtë puna, Ta, ku punu edhe kështu në punë ndërzhavës, ka pak. po. Edhe qëtu, Edhe para luftës, edhe mas luftës kum punu ndërzhavës. shka punojshe? Si, me allamen. Me allamen. A bojke? Po qore, kishtë Po ma mirë kënej, a? Po veç me maltone ma mirë. Ma mirë. Me djath tonën, me Po. kostonin, me Kejt, me kejt. kejt juve, tip top. Në sa po qohesh? A qysh pe, apo na kallzon një ditë tonë, qysh pe kalon një ditë? Po shumë bukur, shumë mirë. Ma mirë s'ka qysh. Po qohesh herët? Vëlloj në 6, në 7, se jo ma herët. 6, 7, Edhe edhe të tani gjatë ditën me të ashtu ka shtëpia. po del. Po, Në sa po del të lopë, me një herë, a? po jo, me në ren, si ta të loptej në drejt, mos si mrena. Dej në drek, në drek. Në drek po a buk edhe, apo bja me Në fjetësh? drejt, po në buk, po pim çaj edhe po boshojmë pak edhe apet. E Edhe vazhdo, apet, me lopë. me lopë. E dimrit? Dimrit mrena. Mrena i mona. Dimrit ma pak punë, Veç jo qitë. me shmjë qitë. Apo, apo ju ka ujë që kënej, apo ju Ka, ngucin e ka, që? ka, që plet ka. Po, a? Ju bojnë zarar? Po jo, fërt, po, ka shumë. Do të më ju nejt gati. Ai zoti njerë, mos më nejt gati. Për të ta unë ka një. Po thua. Au, ku, ku. Shumë ka që, shumë. A të kanë dëmtu në herë Ja, ti? ja, kor, ja. Kor. Kur kom pas kështu gjatë tima dhije, ven, po, a, lapti, se edhe lapti të përfusha, dhe ishe ma mirë. Po. Edhe ma të moja, dhe nuk bëj. A dhit na për mal veç, A, dhit, veç kur ta kthehet. nishe- Kur e nishe, veç bëke meo edhe. Mos, E pat. Apo na kallzon pak për venin këtu, ti e rritu, i ke bo 60 vjet, Qëtu, mua bet din. po, Qysh e monumenti këty në herë këtë katon? po, vallai, se të di që më thonë, Plot. Ma mirë s'ka qyshu me koshere, me qëtu farë sene qëtu, ma shumë kështu, Tash e kishin lëshu plot, a? Po. A kanë met në zonë sa hiq? valla këtë pak, Po, a? këtë pak, shumë pak. Një shitore e posh e vogël ke që aty. Po që atë me qëtë sëture mirë qëtu në klap, Anija. unë mall marrë në Lipjan, në Lipjan. markete, po, me kërë. Veç na i sen kur t'jet Po, jo, si hiç, shpejt po, hiç, market, a? ja, po. Bukën apo shtini bukë apo gatuni apo bleni a? Po, po, bukë të ura. Bukën e gatuni a? Po, po, Për e me? Po. A keni na i cop? Të Ha? këshyrmi shka keni gatu? Po, Këshyra ka met na i sen, këshyre, hajde. Të këshyrmi farë buket ja u provojna bukën, bukë të shpijës, ka alo bukë që gatu dikun. shumë më gatu. Na klap të lipjonit, hajde të këshyrmi çfarë buke po na bjen. E, qaj ku ka marakli o burr, s'pja don hiç. Ja, koq nort ke po vjen. Hiç s'pja don, Ja, koq nort. hiç s'pja don. Ja, por. Ore ti edhe Izmet po bëjshe mirë? Po, që shumë. Va, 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 këshyre, këshyre, këshyre. Hajde afrov pak. Hajde ti, hajde. Hajde këshyre bukën. Ja, pa e prish pak zbon, valla. Ani të rëpër. Ma e di që ta qështu? Buke e katuna, unë për veti bukë furës në kokor. Hiç sa më Ja, ja, furës a skifa, ai si të ken kush me gatu aso në sa. Çfarë, çfarë, more. E kam barjen, qikën. S'ka faj që sa bukën e qytetit. Jo, vëllai. Unë po i them buka e qytetit pa pjek. Shumë. Shumë pa pjek. Shumë babi. Çfarë o kjo? Ç'i thojnë peshtrusa, qysh? Bukë mrume. Bukë e mrume. Mrume, po me në ruba që i thojnë këty në hesit. Bukë këty në hesit, se këtu përbora... A këtë nalë si buka një ora? Po, na që si bukë e gjithë shpijës, kur s'kena borë, s'kena ble bukë, furrës, korreq. Grunin e keni t'juvin, a? Po. A pe qonin mulli, a? Po, mëre. A ka naj mulli Kete këtu? që, po, mëre, këtu në komunë të Lipjanit. Shkon e bluni? Po. E që grunin atje krejt, tani veç këna marrë me millin hazër. Vallaj, po të knaqka. Po që shë, bre? Kështë e ka marrë në Me të gjizë, reja. I që pas ka Ja, magjën e për mirë. bukë, për bukë. Shumë, shumë mirë. Shumë mirë. Po Ma pse mirë. zajf ti var bukë Po e ja, po zajf? çdo vjet e prej kanë një pasterm, kanë një veç, ka, po, qashtu ku më di Që zajf. na dy zajf të Po, dy. edhe ti Na qashtu dhone bol siguron- po ha, po. Po unë e bukë qerit. Po dhe, Taj, që thash kur a të në vje po, pa ki, këshmeti. po. Po. Shumë. E harrova intervistën, unë e po bukë të katunit, s'kena vak me fol njerë. Mëre ku këna ka në unt? Haj e ketë, haj. A po vjen edhe ti pak me hongre? Po se jam e të falenderit për bukën, na ka Po, knaq, Ju bo mirë. i lumë shindurt kush e ka bo, Faleminderit shumë. edhe më na dhon izë neve. Faleminderit. Faleminderit që na Iza prite, për Zotit. e inshallah veç nina mirë për juve. Inshallah. Me ditë mirë.